të ndëruara media, për gjatë këtyre viteve në Universitetin e Zetovës ka pasur shkelje ligjore, statutare, akademike, njerëzore dhe morale. Neve nuk na vjen mirë, por në forumin për ndryshimin në arsim, tash e disa vite i denoncojmë të gjitha këto, ndërsa një javë më herët u volosën edhe nga Inspektorati Shtetëror i Arsimit. Nuk janë tragjike shkeljet, atësa është mbrojtja dhe shpërblimi vazhdueshëm i shkelësve. Duke e bërë Universitetin e Zetovës si stretë të sigurt për të gjithë ata, që më kollaj e kanë të dorëzojnë shpirtin, se sa karrigen e rektorit, për ata që edhe pse ignorant, ëndrën për të avancuar e plotësojnë me çdo kush duke shkel mbi çdo parim profesional e njerëzor. Përkundër që Inspektorati i Arsimit refuzoi të na dërgoj, ne bëm shmos dhe siguruam raportin e inspektimit të fundit, pasi këto raste nuk guxojnë të ngelin thjesht në letër dhe të pa adresuara, dhe shkeljet e konstatuara në mes tjera shja. Merita Mustafaj, aktualisht asistente në Fakultetin e Shkencave Aplikative, nëse e njohur në opinionin publik për shkak të posteve drejtuese në shtet, në Universitetin e Tetovës është avancuar kundër ligjshëm me thirrjen akademike asistent, pasi notën mesatare të ciklit të parë të studimeve e ka 7.7, që bie ndesh me ligjin për arsimin e lartë. Ish rektori, aktualisht kryetari i Senatit Vullnet Ahmeti, para përfundimit mandatit të dytë si rektor në vitin 2021, nuk i ka filluar procedurat për zgjedhjen e rektorit të ri, me çka ka krijuar një situatë kaotike, duke e lënë universitetin pa rektor për 5 muaj e 9 ditë, në kundërshtim me ligjin për arsimin e lartë. Përkundër që ligji e kufizon në më shumë ti se 6 muaj, Universiteti i Tetovës afër një vjet nga viti 2021 deri në vitin 2022, ka qenë me ushtrues detyre rektor. As Reshat Çaili, as Kushtim Ahmeti dhe as Vullnet Ahmeti nuk vepruan në përputhje me ligjin, përkatësisht asnjëri prej tyre nuk hapi konkurs për rektor në afat prej 30 ditësh. Që skandalit të thellohet edhe më shumë, Kushtim Ahmeti në detyrën ushtrues detyre rektor është zgjedhur pa i plotësuar kushtet ligjore për këtë, edhe atë me thirrjen akademike profesor inordinar, që bie ndesh me ligjin për arsimin e lartë. Në vitin 2023, Universiteti i Tetovës pas reagimeve të forumit për ndryshimin e arsimit anuloi konkursin e jashtëligjshëm për rektor. Megjithatë, Inspektorati ka gjetur se kjo nuk është kryer siç duhet dhe është anuluar edhe pse është anuluar konkursi, por jo edhe aktet tjera që janë ndërlidhur me atë konkurs të jashtëligjshëm. Trupi më i rëndësishëm në një universitet është Senati, edhe në këtë organ brenda Universitetit të Tetovës është konstatuar se ka pasur zgjedhje të anëtarëve në formë të kundërligjshme, duke mos i zgjedhur antarët e ri para skadimit të mandatit të senatorve para prak. Kështu, për afër 11 muaj, universiteti ka funksionuar me antarë të senatit pa mandat të verifikuar. Gjithashtu, në periudën 2021-2022, gjashtë fakultete kanë zgjedhur senator të ri para përfundimit të mandatit të senatorve para prak, që është në kundërshtim me statutin e universitetit. Asnjëra prej shkeljeve që sapo i përmendem nuk është më e vogël se tjetra. Nëse tolerohet dhe kalon si hiç gjë, qoftë edhe njëra prej tyre, mesazhi që u jepet aktualisht 52.316 studentëve në vend, është se për të avancuar, për të zgjedhur në pozita drejtuese, ose për të pasur sukses në institucionet e arsimit të lartë në vend, duhet patjetër të shkelin mbi çdo normë ligjore, morale dhe njerëzore. Në vend të takimeve që po i realizon Ministria e Arsimit dhe Shkencës me këta shkeles, kërkojmë urgjentisht të merre thirrje akademike kundërligjshme Merita Mustafaj, të filloj procedura për anulimin e vendimeve të marra nga Senati i përbërë nga antar pa mandate të verifikuara, dhe prokuroria të nisë hetim të plotë mbi shkeljet e konstatuara nëse ka elemente të kryerjes së veprës penale, keqpërdorimi detyrës zyrtare. Ndërsa Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës si rikujtojmë edhe një herë propozimin ton për veting në arsimin e lartë, si një propozim që do t'i kthej dinjitetin arsimit të lartë dhe institucioneve që janë të arsimit të lartë. Ju faleminderit.
Ju e keni raportuar, do të thënë informatat e para që është duke u kryer inspektimi jashtëzakonshëm në Universitetin e Tetovës, i kemi marrë nga ju si media, kështu që inspektimi është kryer rreth periudhës fillim javës parë të shtatorit, ndërkaq nga informatat që i kemi ne, që i kemi siguruar nga burimet tona, është që i njëjti raport inspektimit i është dërguar rektoratit të Universitetit të Tetovës javën e kaluar. Kështu që fatkeqësisht, ne kemi hazu në vëshësi të asigurim këtë raport inspektimi, sepse edhe inspektorati i arsimit, inspektorati shtetëror i arsimit, e ka fshehur, por edhe një të nkohë dhe universiteti ka dashur të mbajtë fshehur për të fshehë të gjitha këto shkelje që janë bënë për një periudhë të gjatë kohore në universitet. Siç e përmenda, këtu jemi duke folur për shkelje ligjore statuare që kanë bënë nga viti 2017 deri tash në vitin 2024. Flasim për një periudhë kohore 7 vjeçare.